Gjatë 24 orëve të fundit, në vendin tonë janë kryer 864 testime për vlerësimin e infektimit nga virusi SARS-CoV-2 dhe 152 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si Vijon: 73 raste në Tiranë, 19 raste në Korçë, 9 raste në Berat, 8 raste në Durrës, 7 raste në Kukës, 6 raste në Lezhë, 5 raste në Shkodër, nga 3 raste në Elbasan, Kavaj dhe 2 raste në Kruj, Vlorë, Kamës, Matë, Gjirokastër, Klos, nga 1 rast në Fier, Lushnjë, Rogozhin, Vau I Dejës, Gramsh, Kuçov dhe Maliqë. Në 24 orët e fundit, janë shëruar 110 qytetarë, duke e quar numrin e të shëruarve në 4.096 që nga fillimi i epidemisë.